Drejtuesit e Radios Plus 2 kanë planuar sot se kërkesa e tyre për të transmetuar ngjitur frekuencës Radio Klan nuk është planuar nga institucionet shtetërore. Kjo vetëm një ditë pasi drejtuesit e entit të rregullimit të telekomunikacioneve që japin lejet përkatëse, përgënjeshtruan për TV Klan, lajmin e botuar 3 ditë rresht nga Radio Plus 2 se kjo radio ka hyrë në me leje në frekuencën e Radios Klan. Për këtë konflikt sot është prononcuar botuesi i njohur Nikol Lesi, njëkohësisht sekretari i Komisionit Parlamentar për Media. Jam njohur këto ditë nga televizioni juaj dhe nga gazeta Shekullit e Koqa Kukullimës për polemikat që kanë shpërthyer mes kompanisë tuaj të medis dhe kompanisë dyke. Mendoj që në këtë rast du të ndërhy këshilli kombëtar i radio televizioneve që sapo është krijuar dhe që të zgjidhte konflikt të filluar mes dy palëve. Megjithse aty në dy deklaratat e dy palëve në fakt thuhet që do përdornin edhe mjetet tjera. Unë po pres të shoh cilë mjetet do përdorni dy palët. Ndërkohë, a është marrë në një leje, qoftë dhe edhe ju, keni marrë në një leje për frekuencat e radios, Radios Koa ose Radio Klan, a është dhe në vërtet një, realisht një leje për gjitha këto radio? Dherë më sot, asë një radio, asë një televizion privat, qoftë kombëtar, si mund të quhet, apo lokal, nuk ka licencë të rregullt. Sepse, si kudo në Europë, Itali, Greqi, në gjitha vëndet që pakten kam vizituar dhe jam njohur me praktikën, radio dhe televizionet kanë filluar pa licencë. Bile sot në Greqi akoma bëhet një polemikë e madhe me shtetit, strukturave shtetërore dhe mediave elektronike private. Janë pa licencë, nuk i mbyllin dot, edhe në Shqipëri. Vërtet ka një komision, një këshill kombëtar, që du t'i penalizoj disa që hynë në frekuencët e tjerëve, por mendoj që në rastin konkret ku bëhet pyetja e parë ju, unë di që Radio Klan e që në radio shumë e dëgjuar, dhe mendoj që në këtë rast ndërhyrja e valve të radios e kokëdhimës ka shkelur rregullat e etikës të, edhe të ligjit, sepse akoma asnjë janë pa licencuar. Ju keni përballuar konkurrencën prej kaq kohësh. Si komentoni ndërhyrjen e zotit Kokëdhima? Të jemi realist dhe mendoj që nuk e shkurtoni këtë pjesë të intervistës time. Unë në kohën që u fut media e Kokëdhimës në tregun e medjes shqiptare në 98-ën dhe përkatësisht gazeta Shekulli që shitej jashtë çdo lloj rregulli të ekonomisë tregut, jashtë gjitha rregullave ligjore me i qmim qesharak, që asë një gazet nuk e përbalon dot, pra kishte burime financiare të dyshimta, unë kam qenë nga to botuës të medjes, edhe në parlament, edhe në publik, që kam kërkuar ndimin edhe të televizionit tuaj, edhe të medjes tjetër, sepse po shkelen regullat e konkurencës së ndershme. Në fakt, ju keni heshtur. Tashi, si pas parimit shqiptari, takon që unë të hesht në konfliktin që keni ju dy palet, por prap nuk po hesht sepse vetë prononcimi është një mos heshtje nga ana ime, jo si botues, por si deputet i parlamentit dhe pjesëtar i komisionit parlamentar të mas medjes, them pa folur me inate, flas fare hapur, ju them miqësisht, që në këtë rast radio e dykes ka gabuar, sepse njëherë blokoi frekuencat e zërit e Amerikës në mënyrë të dhunshme, kur ka tani frekuencat të bollshme dhe të lira, tani ka bllokuar radion tuaj. Mendoj që në këtë rast ju keni të drejtë. Duke gjykuar si antar i Komisionit Parlamentar për Median, si mendoni se do të zgjidhet kjo kontradikt? Unë mendoj thjesht që Këshilli Kombëtar i Radio Televizionit, i kryesuar nga njerëzit e njohur të medjes, zoti Sevedin Qela, duhet të ndërhyjë më një herë në këtë konflikt që ka nisur dhe që mendoj që do jetë pak i egër mes kompanisë tuaj dhe kompanisë dyke, sepse të dy janë klanet e fuqishme në tregun shqiptar që kanë pas vetes, duam apo s'duam të pranojmë, klane edhe politikanësh, kështu që do jetë një përplasje e egër dhe mendoj që ndërhyrja e Kokëdhimës është edhe një tregus i forcës së tij për të mos pyetur median që ka jetuar me paratë e saj në kohën e vështirë të Berishës. Megjithatë, pa zgjatur intervistën time për juve, që të mos u prish sekonda që keni të planifikuara, mendoj që zoti Qela do të hyjë ndërhyj më një herë dhe të mbyllë
radio në dyke në frekuencen që ka ndërhyrë të radios Klan. Ashtu, si që unë nuk kam të drejt të ndërhyrë në frekuencat e radios Top Albania, atë radios Plus 2 në qose e 4 regullt, ato në kanalin e TV Shijakut, atë TV Arbëris, janë të ndarë paka shumë. Paka shumë nga praktike është ndarë. Kështu që kjo, mendoj, kjo ndërhyrje është një megalomije e kompanisë dyke.